General Clark, oops. Mirëmëngjes Generali Clark. General Clark, today we Generali Clark, sot do të vazhdojmë me dëshminë tuaj. Ju kujtoj që t'i përgjigjeni pyetjeve qartë me fjali të shkurtra. Në qoftë se nuk e kuptoni një pyetje të saktuar, lirisht mund t'i kërkoni avokatit që ta përsërisë pyetjen ose thoni që nuk e kuptuat pyetjen në mënyrë të tillë që pala përkatëse të bëjë sqarimet përkatëse. Po ashtu ju lutem na thoni se cila është baza e njohurive lidhur me faktet dhe rrethanat për cilat do të pyeteni. Ju kujtoj që jeni ende në detyrimin për të thënë të vërtetën, ashtu siç deklaruat në deklaratën solemne. Ju lutem gjithashtu flisni pranë mikrofonit, bëni një pauzë për 5 sekonda përpara se sa t'i përgjigjeni pyetjeve dhe mundohuni që të flisni ngadalë në mënyrë të tillë që të ndjekin përkthyesit. Edhe në qoftë se ndjeni të nevojshme që të bëheni një pushim, lirisht mund ta thoni ne këtë gjë për të bërë organizimet përkatëse. Tani do të vazhdojmë me pyetjet e prokurorit. Ju lutem dëgjoni pyetjet me vëmendje. Zoti Holling, e keni ju fjalën. Holling, faleminderit. I nderuar gjykatës, mirëmëngjes general. Dëshmitari, faleminderit. Do i kërkoja sekretarit seancës të paraqisë në ekran dokumentin 1D14 SPOE 00-26181. Dëshmitar, dje po flisit gjykatësi Smith. Nuk ka transkript. Jo, tani doli. Atëherë thjesht nuk po lexoj transkriptin, po tani u shfaq. Holling, në rregull, atëherë besoj që po ndiqni tani. Dje po flisni që NATO-ja duhet ishte e përgatitur për çdo gjë që mund të ndodhte. NATO-ja duhej që të planifikonte gjithashtu edhe për kundër sulmet e Serbisë në Kosovë. Është e saktë kjo dëshmitar? Përgjigje, ma thoni edhe një herë se nuk kuptove. Cila ishte pyetja? Prokurore, pyetja ishte kjo. NATO si duhej që të planifikonte edhe mundësinë e kundërsulmit serb. Përgjigje jo, NATO nuk duhej që të planifikonte këtë gjë dhe nuk më ishte udhëzuar, nuk më kisha marrë asnjë lloj udhëzimi për një gjë të tillë. Megjithatë, si komandant i përgjithshëm, unë e ndjeva që të informoja varësit e mi që të përgatiteshim në një situatë pa fat, për shembull, që do të mund të ndodhte diçka siç ishte rasti sa çfarë ndodhi në pistë në Prishtinë. Holling, në rregull, atëherë tek faqja që keni përpara, ju lutem lexojmë paragrafin e 3. Është ky shkëmbim me generalin Jackson. Ju thoni si më poshtë. Kur të vinë serbët, unë të bëj ç'të jetë e mundur në mënyrë të tillë që t'ia fund luftës. Wes i tha VTS-s nga Monse. Këtë herë ju duhet që shkoni deri në fund me gjasa deri në Beograd. Clarku foli shumë lidhur me serbët që mund të ktheheshin. Dhe ai tha që ne duhet që t'i mirëpresim në thonjsa, mu duhet mirëpresim një sulm serb. Kjo thuhet në librin tuaj. A ju kujtohet kjo, general? Përgjigje, nuk më kujtohet asnjë gjë e kësaj natyre, por atë që do më kujtohet, do të thënë sigurisht që përshkrimi nuk është kështu. Jackson dhe unë e vlerësonim ndryshe situatën, dhe mbase do ishte më vlerë që ta shpjegoja përpara trupit gjykues se cili ishte ky dallim midis ne. Jackson ishte i përfshirë si britanik, ishte i përfshirë në situatën në Irlandë, ndërkohë që unë vetë kisha parë me sytë e mi nga afër situatën në Bosnjë. E dija se çfarë kishin mundësi dhe çfarë mund të bënin serbët, dhe cilat mund të ishin pasojat. Kështu që prej fillimit ne kishim perspektiva të ndryshme lidhur me situatën. Dhe mendoj që kjo ishte edhe më e qartë pas asaj çfarë ndodhi në pistën ose në aeroportin e Prishtinës. Nuk e kam lexuar asnjëherë në fakt librin e Jacksonit, megjithatë mendoj që ky është një interpretim kreativ, krijues, do thoja, e asaj çfarë kam thënë unë. Pyetje. Kur ju është treguar kjo pjesë, ju jeni përgjigjuesi më poshtë. Përgjigje jo, duhet të korrigjoj diçka, mua nuk më është treguar asnjëherë ky paragrafi i fundit. Atëherë, përgjigja që unë kam thënë kishte të bënte me paragrafin më përpara, vetëm aty ku lexohet që vetëm pas diktësh. Dhe
Unë do thoja që ishte përgjegjësi e imja, si komandanti i përgjithshëm, që të isha i përgatitur për situata të parashikuara, për më të keqen, e thënë ndryshe. Pyetje, ajo çfarë keni thënë në seancën përgatitore, përkohë me atë çfarë thatë tani, se që përgjegjësia juaj kryesore ishte që në qoftë se serbët do të përpiqeshin që të sulmonin përsëri Kosovën, ata do përgatiteshin ose do haseshin me një forcë të përgatitur të NATO-s. Dhe ju e kuptua që Miloševići ende kishte synime të këqija, malinje dhe nuk mendonit që një situatë e tillë ndoshta do të ishte e pamundur. Apo jo, përgjigje po. Pyetje, çfarë thatë, ma thoni edhe një herë, përgjigje po, kështu thash. Dhe sa për të thënë, për ta përfunduar deri këtu, ju keni thënë që generali Jackson ishte i përgatitur për të trajtuar çdo gjë që mund të ndodhte. Dhe juve ju ishte thënë në përgjigje se në paragrafin e 3, siç thonë në këtë paragraf të 3 të kësaj situate, që kur serbët të vinin, unë do bëj çdo gjë të mundesha që të jepja fund luftës. Përgjigje. Mund të ketë qenë diçka që kam thënë, ndonjë gjë në të njëjtën, pak a shumë në të njëjtën linjë, megjithatë duhet të them që në fillim fare që për komandën e NATO-s ishte që ne do bënim ç'ishte mundur që t'ja dilim mban në operacionin ton. Që në fillim fare unë kam zbatuar ato mësime që i kam nxjerr nga përvoja ime në Vietnam, nga përvoja ime ushtarake, nga planifikimi në Haiti, nga operacionet në Bosnjë dhe nga operacionet të tjera të ngjashme. Pyetje. Pjesa mandatit për këtë operacion ishte që të pengonit luftime të reja, apo jo? Përgjigje, ma thonë edhe se nuk kuptova pyetjen. Pyetje, pra pjesa mandatit tuaj ishte që operacionet të dilte me sukses. Përgjigje, për këtë operacion keni fjalën. Pyetje, e kam fjalën për operacionin që përshkruam në pyetjen e mëparshme, pra për praninë ndërkombëtare të sigurisë në Kosovë. Të shohim dokumentin SPOE 00405847 deri në 00405880. Të transmetohet kjo në ekran. Në general, ju besoj që keni thënë në shumë dëshmi dhe ju kujtohet kjo, apo jo? Pra keni dhënë deklarata të shumta përpara Komitetit të Forcave të Armatosura të Senatit të Shteteve të Bashkuara në vitin 1999 dhe në vitin 2000. Është saktë kjo. Përgjigje, kjo më kujtohet. Siç mund ta shikoni dhe për këtë më tepër do doja që shikoni faqen SPOE 00405851. Kjo është njëra për deklaratave që ju keni dhënë më 1 korrik 1999. Pyetja që u bëhet juve në mes të faqes është që për sa kohë do të sjas forca ndërkombëtare në Kosovë. Dhe ju keni dhënë këtë përgjigje. Zoti kryetar nuk mendoj që në këtë kohë është e mundur që të jap një përgjigje përfundimtare për këtë pyetje. Më lejoni t'ju përshkruaj disa prej shqetësimeve të cilat lidhen me këtë temë. Së pari, nuk ka akoma një marrëveshje paqe në Kosovë. Ne jemi në një situatë armëpushime. Pra, kur jeni futur në Kosovë, nuk ishte situatë zgjedhur, nuk është se kishte ndonjë marrëveshje, po ishte thjesht një situatë ku ishte armëpushim apo jo. Përgjigje, kështu e shijon, kështu e kam përshkruar situatën. Pyetje, dhe nuk ka pasur një marrëveshje paqe deri nga mesi i shtatorit të 99-s apo jo. Përgjigje, po, teknikisht kjo është e saktë. Dhe në fakt deri në 2008 situata ka qenë e ngjashme deri atë kur Kosova arriti pavarësinë e saj. Pyetje, në postin tuaj, në pozicion që kishit në SAKR, ju vazhdoni të shqetësuar që generalet serb kërcënonin që të shkonin përsëri në Kosovë, të ktheheshin në Kosovë edhe pas shtatorit të 99-s. A është e saktë kjo? Përgjigja, unë vazhdoja që ishte shqetësuar për mundësinë e agresionit serb, jo vetëm në Kosovë, por në gjithë rajonin, dhe kishte një arsye për këtë. Pyetje. Kur po flisnit dje për generalet serb që jepnin informata të rreme, që nuk donin që ta pranonin humbjen, ju ende ishit shqetësuar që ata mundej që të ktheheshin prapë në Kosovë apo jo? Përgjigje, unë do ta formuloja kështu. Në qoftë se ti do më pyese mua që do ktheheshin
ata në Kosovë, unë do thoja jo, por në qoftë se do më pyesni se çfarë përgjegjësia kisha unë do t'ju përgjigjesha që përgjegjësia ime ishte që të sigurohesha që ata nuk do të vinin më në Kosovë. Dhe në kuadër përgjegjësive të mia është e rëndësishme që unë të kuptoja të gjitha rreziqet e mundshme që ekzistonin dhe të kisha një lloj plani dhe të ndaja shqetësimet e mia me komandantët që punon për mi, përfshirë këtu dhe Mike Jacksonin. Pyetja nuk më bëra këtë pyetje. Ju thash, a ekzistonte një shqetësim real juaj që serbët mund të ktheheshin përsëri? Përgjigje, e di që nuk më bë të pyetje, po unë i dha shpjegime për të kuptuar se në çfarë drejtimi po shkon kjo bisedë. Ajo çfarë po përpiqem unë që të shpjegoj është pse i kam bërë deklaratë që kam bërë. Jo se vazhdonte të kishte gjendje lufte, po për shkak të mungesës së marrëveshjes dhe për shkak të informacionit vazhdueshëm që unë merrja lidhur me deklaratat e serbëve, inatin e serbëve dhe fakti që Miloševići ishte një personazh i zgjuar dhe dinamik që kishte mënyra të shumta për të funksionuar. Kështu që nëse ti më kërkon që unë të bëj një gjykim 25 vite më pas, në qoftë se ka pas në një lloj mundësie që Serbia të kthehej përsëri në Serbi, unë më them që sigurisht nuk kisha shans ai të kthehesh, do Serbia të kthehesh në Kosovë. Dhe kur Mike Jackson ka shkruar librin e vet me 10 ose 15 vite më pas, sigurisht që të gjithë e dinin që Serbia nuk kthye më në Kosovë. Por ishte pjesë e përgjegjësive të mia si general që të merra të gjitha përgjegjësitë dhe të bëja të gjitha planifikimet e nevojshme në mënyrë të tillë që të sigurohesha që Serbia nuk do kthehej më. Se nëse do kisha vepruar ndryshe, atëherë kjo do të thoshte që nuk po ushtroja detyrat e mia siç duhej. Pyetje, e kuptoj atë çfarë duhet që të projektonit në terren. Përgjigje në rregull. Pyetje, po pyetja ime është kjo, është më personale. Ju personalisht a ishit shqetësuar që serbët mund të ktheheshin? Përgjigje, besoj që do kem qenë pak i shqetësuar, se përndryshe nuk kisha thënë një gjë, por nga ana tjetër dua që të kuptoni që kjo ishte përgjegjësia imja. Kur përfundoi ky konflikti përfundoi me orvajtjet e Rusisë për të diskredituar dhe për të shkatruar operacionin e NATO-s. Ne asnjëherë s'kemi zbuluar deri në fund të vërtetën pas kësaj. Ne e dinim që general koloneli Ivanov, që ishte një prej udhëheqësve të asaj kohe, është dekoruar nga Kremlini për këtë operacion dhe ky operacion është konsideruar prej tyre si një sukses i jashtëzakonshëm. Por në fakt ajo çfarë ndodhi dhe fal Mike Jackson që ishte në terren, është që rusët ishin disi të kapur mat në fushën ajrore, në pistë, në aeroport. Megjithatë, më duhet të them që në mëngjesin e 11 qershorit, ka qenë ditë e premte, ne filluam që të merrim informacione që nuk bëhet fjalë vetëm thjesht për një batalion, po bëhet fjalë për një plan të tërë të stisur të hollësishëm pas këtij operacioni. Dhe ideja ishte që divizioni ajror rus ishte i përgatitur që të futej në Kosovë. Kështu që konteksti ishte shumë herë më i komplikuar se sa ç'mund të krijohej në pamje të parë. Dhe pastaj kemi incidentin e 11 dhjetorit dhe më shumë kujtohet sekretarja Albright, sekretari Collin ishin në Finland për ca kohë në mënyrë që të gjenin një zgjidhje me rusët. Më kujtohet që kam qenë për shumë kohë, kam shpenzuar shumë kohë në telefon me sekretarin Collin, duke shpjeguar që rusët nuk janë aty si aktor legjitim, dhe rusët janë aty me planet e tyre dhe ju lutem mos e cënoni operacionet e NATO-s dhe planet që ne kemi parashikuar për sa i takon situatës konkrete. Nuk më kujtojnë hollësitë e këtyre bisedave. Megjithatë më kujtojnë që kemi pasur shumë thirrje telefonike dhe shërbime informacionesh. Megjithatë, e di që ka pasur po ashtu pak kënaqësi të shumta me lindje në mëtejshme, me rezultatin e operacioneve
që gjithashtu është shoqëruar dhe nga veprimet e Primakov dhe Vladimir Putinit jashtë Rusisë. Gjykatësi Smith, po përgjigjen një pyetje që nuk ju bë fare. Dëshmitari është e vërtet, por është e rëndësishme që unë t'ju jap juve kontekstin e përgjithshëm. Në çfarë konteksti më është dashur mua që të funksionoj si komandant strategjik, si person që isha në terren për të gjetur zgjidhje situatës. Gjykatësi Smith general, është e rëndësishme që të dëgjoni pyetjen dhe të përgjigjeni pyetjes, mos na jepni kontekstin më të gjerë. Dëshmitari në rregull. Prokurori. Atëherë, dëshiroj që të shohim në ekran dokumentin DHT 1029 deri në DHT 10336. Besoj që kjo është në përputhje me atë çfarë po na thonit në përgjigjen e pyetjes fundit, megjithatë dua që ta sqaroj për proces verbal. Po pres sekretarin që ta paraqisë dokument në ekran. You can see this is another hearing of the U.S. Senate. Siç mund ta shikoni, ky është një tjetër seancë përpara Senatit të Shtetit të Bashkuara, Komiteti i Shërbimeve të Armatosura. Kjo është faqja e parë e dokumentit, ndërkohë do kërkoja që të kalonim në një tjetër faqe të këtij dokumenti, DHT 10335. And this is also this is actually Këtu bëhet fjalë për shkëmbimet për helikopterët Apache të dislokuara. Pra, ju thoni në një pjesë të po, zotëri, kjo është e saktë, dhe sigurisht në ato kohë nuk kishim ide fare se sa do zgjaste kjo. Megjithatë në retrospektiv, sigurisht e shikoj unë situatën, gjëja tjetër është që jam ende shqetësuar për forcat serbe. Ne ende kemi general serb të cilët të kërcënojnë se do të kthehen përsëri në Kosovë. Kjo është pjesë e dëshmisë tuaj apo jo, dëshmitar? Është dëshmi të cilën ju e keni dhënë në shkurt të vitit 2000. Dëshmitari po. Zoti Halin, të nderuar gjykatës, ne kërkojmë që të pranohen faqet të rreguara për seancat përpara Senatit të Shtetit të Bashkuara, të cilat nëse po i përdorëm me dëshmitarin dhe kam fjalën konkretisht për deklaratën e dhënë më 1 korrik 1999. Do ishte faqja e parë, që është SPOE 00405847 deri në SPOE 00405851 dhe më pas seancën që është pasuruar aktualisht në ekran, që i takon që është dokumenti DHT 10293 dhe më pas DHT 10335. Gjykatësi Smith, a ka kundërshtime? Mishatisht ndërruar gjykatës do ju kërkonim që të na lini kohë deri në orën 11:30 pas pushimit të kafe, sepse duhet të bëj pak kërkim për të parë në qoftë se një seancë përpara Senatit konsiderohet si një dokument i cili mund pranohet në proces gjyqësor për qëllime të rregullës 153 deri 55. Halin e kemi bërë në këtë kërkim, kështu që nuk ka asnjë pengesë. Zoti kryegjykatës nuk dua të dëgjoj opinionin e prokurorit, thjesht dua të bëj punën time. Gjykatësi Smith, në rregull. Tani, a keni pyetje të tjera lidhur me këtë temë? Halling, nuk kemi pyetje të tjera sa i takon seancave përpara Senatit, por argumenti ynë do të ishte i ngjashëm me argumentin e një seance parlamentare. Dhe në të shkuarën ju dëshmitë të dhëna përpara seancave parlamentare keni pranuar si prova gjyqësore. Mund të jap për shembull rastin e P942 që përsëri është marrë në të njëjtin kontekst, kështu që ne mendojmë që duhet jetë dhe një provë e pranueshme. Gjykatësi në rregull, atëherë do japim avokatit mundësinë që të shikojë dokumentin përpara se të marrim vendimin. Holding atëherë do të caktojmë një numër provizor apo jo. Gjykatësi po kështu. Sekretari seancës, të nderuar gjykatës, dokumenti SPOE 00405847 deri në 00405880 dhe më konkretisht faqja SPOE 00405847 dhe faqja 00405851 do marrin numrin e provës provizore P0415.
Ndërkohë, dokumenti me numër RN-je DHT 20293 deri në DHT 20336 dhe konkretisht faqet DHT 20293 dhe faqja 20335 do marrin numrin e provës provizore P04516. Sa për ta sqaruar, klasifikimi për P0515 aktualisht është klasifikuar si konfidencial dhe dokumenti numër provizor prove P04516 aktualisht është klasifikuar si publik. Faleminderit nderuar gjykatës. Prokurorit të dy mund të jenë publik. Gjykatësi do të vendos me këtë pasi të kemi vendosur për pranueshmërinë e tyre apo jo. Prokurori mund të heqin dokumentin nga ekrani. Kalojmë në një temë tjetër gjenerale. Ju thatë se keni konsideruar dhunën në Verdë dhe Vjeshtë të 99-ës si një konflikt shumë personal mes fqinjeve për të cilin udhëheqja e OÇK-s nuk ishte përgjegjëse. Është kështu? Keni thënë këtë në deklaratën tuaj, përgjigje po. Dhe pyetje, ju tregua dje një intervistë me PBS NewsHour thirrjet e UÇK-s për një shoqëri shumë etnike që ju keni vlerësuar si thirrje të sinqerte. Kam fjalën që të filloj me këtë, ju po flisnit për mungesën e provave që të pastrimit etnik nga ana e UÇK-s. Është saktë, përgjigje e saktë. Pyetje, shfaqim në ekran tani dokument prove materiale 12387, është deklarat nga gazeta që quhet Shekulli. Nuk mendoj që mbrojtja tha që do ka treguar këtë, por ka një citim të tuaj në të, për të cilin duhet ju bëj pyetje. Dëshmitarët e tjerë janë pyetur lidhur me këtë. Ju po flisni me 14 gusht 1999 dhe në pjesën që na intereson neve thuhet Clark tha se udhëheqësit e UÇK-s kanë mbështetur thirrjet e tyre që serbët të qëndrojnë në rajon. Nuk do të drejtoj gishtin tek UÇK-ja, udhëheqësit e tyre ka qenë shumë bashkëpunues me neve në nivele të larta, tha generali amerikan gazetarëve në shtabin në Selin e Kforit. Disa zyrtarë ndërkombëtar thanë se UÇK-ja ishte në origjinë të këtyre sulmeve kundër serbëve dhe se kanë dëbuar 170.000 serbë nga Kosova. General, deklarata juaj që keni dhënë, siç raportohet këtu, edhe këtu bëhet fjalë për mungesën e provave të pastrimit teknik nga ana e UÇK-s. Është kështu përgjigje, unë nuk kam prova apo dëshmi se UÇK-ja ishte prapa kësaj dhe kam indikacione që provojnë të kundërtën. Pyetje në rregull, po kur thoni kjo në përgjigjen tuaj keni fjalën për pastrimin etnik, përgjigje po e referohem deklaratës ku përmendet se rreth 170.000 serb pretendohet të jenë dëbuar nga Kosova. Pyetje komentet tuaja lidhur me udhëheqjen e UÇK-s kanë të bëjnë me këto 170.000 serb, përgjigje saktë, që u larguan nga Kosova. Pyetja ime është pyetje që dua t'ju bëj, nuk kanë të bëjnë me dhunën në kuptimin e gjerë dhe të shpërndarë dhe djegjet e shtëpive dhe kështu me radhë në verë të 99-s në Kosovë. Dua të përqendrohem vetëm në mënyrën se si UÇK-ja ka shënjestruar për arrestime dhe mbajtjen e ndalim persona të caktuar. Artikulli tani mund të hiqet nga ekrani general. Ju përmendet se si rrallë herë keni marrë pjesë në takimet e Këshillit të Përbashkët për Zbatim. A e dini nëse kishte shqetësime apo ai diskutuar shqetësime në këto mbledhje lidhur me arrestimet e bëra dhe mbajtjen në ndalim të bëra nga UÇK-ja. Përgjigje nuk më kujtohet. Pyetja e dini nëse UÇK-ja ka ardhur në KFOR për të raportuar ndonjë krim të kryer nga pjesëtarët e saj për të bërë hetime, përgjigje nuk më kujtohet. Pyetje të paktën derisa aparati i policisë unmikut u vendos aty, KFOR-i ishte i përgatitur të bënte hetime dhe për të hetuar krime të tilla, apo jo? Është kështu, përgjigje kështu. Pyetje tani do të kaloj tek vizita juaj në gusht 1999 në Kosovë dhe për këtë të nderuar
gjykata do të kërkojë kalim në seancë private, pasi disa dokumente janë të përfshirë nga mbulon nga kufizimi të rregullës 107. Gjykatësi kalon në seancë private.
Your Honors, we are in public session. Thank you. Sekretari, jemi në seancë publike. Prokurori i nderuar gjykatës po shoh orën, ndoshta është momenti që të bëjmë pushimin 10 minutësh. Gjykatësi do bëjmë 10 minuta pushim. Dëshmitari në rregull. Seansa